Gjyrin jam një autor që e jetoj jetën dhe jam dhe angazhuar për disa aspekte problematika që ka shoqëria, por jo se merrem me politikë. Megjithatë, jeni optimist për Shqipërinë të ardhmes, si ju duket? Por jam, jam. O, Shqipëria ka, më thëmë, e them nga i herë që këmë pysim për Lëvizin e djetorit. Shqipëria në raport me Andrën e djetorit, se unë jam se me Lus, është për para Andrës, se më, për para Andrës sonë. Nuk e kemi imaginu të Shqipërinë në atë pjesën e mirë, zhvillimit, të konkurences, të nismës lirë, të liris, të daljes, të medias, e tjere tjere. Por, pra, është për para Andrës, për prapa kohës. Është para Andrës, prapa kohës, ka ngjerë mbrapa. Por, ka bërë edhe shumë zigzaket më dhatë, më thënë, jeta politike dhe përjedhim dhe ajo ekonomike, shoqërore në Shqipëri. Por, unë jam optimist. Praktikisht, jemi në aktin që ka arsye me qenë optimist, që është drejtësia. Ajo që kam unë. Pra unitë ka njerëz që i besoni dhe ja jepni këtë. I besoj plotësisht, mendoj se s'ka rrugë. Ajo e ka penalizuar mungesa e drejtësisë, se liria e shprehjes në Shqipëri ka liri lëvizje në një vend ku drejtësia nuk është e pavarur, do të thotë aty çalon në një këmbë e fortë e sistemit. Dhe në një vend ku ligji nuk është i barabart për gjithë, ose ku ligji nuk shkeldot në disa sfera, më thënë është kontaminuar në gjithë sistemi. Kjo historik po ndryshonë, dhe unë prandaj jam optimist, dhe ne shumë në një kohë jo të largët, dhe shohim se askush mbi ligjin do jetë një gjë e normuar në Shqipëri, nuk do jetë më një dramë që prodhon konflikte, që kush është kjo që më hetojnë mua, kush janë këta që më hetojnë. Gjithë të ta, se politika vërtet e ka benefite, ka famë, dhe me i ka këto, por ka dhe anën tjetës, ka përgjithësi, ka transparentin, ka hetimin. Për të këmirë, kjo është gjithë shumë e mirë, në fakt. Por, letë këthemi së rishtë e klibri, për ta mbyllur, sho që poezia juaj e fundit në libër është i takon prillit të 2020-ës. E shkruar, për kam edhe 2020-ën. Ka i shumë plane, ka i shumë më dyshje. Ka i shumë plane, ka i shumë dyshje, ndërsa afrohet fundi i shkrep shëndritje të qeta pikëllimi dhe të meri. Është ajo, vim të tema e dyshje. Nuk duhet që optimiste këtu pastaj, po që gjithë se si. Tema e fundit, tema e vdekjes, kam unë disa poezite natyres eksistenciale, po kjo është një poezi që kam shkruar në 2010-ën, ka ardhur se për ta shkruar, qëfar dhe bëj autori, edhe njëri u me jetin e vetë. Në muzgu në jetës, kur të fillon dhe të roketë, unë akome nuk janë krejta ty, po, si me thëmë, e paralajmëj dhe që janë për e të mua. Po, kjo e vazhdojnë që ponë në poezien dhe apo jo? Unë, në këtë, thua 2004, po më fakt është 2001, por me qënë si jemi në 2004, edhe për të bërë shumë, për të paketuar më mirë 20 vjetë, po unë kam shkruar dhe vazhdoj shkruar poezi, kur poezia donë. Jo si qepur mund pas, sepse poezi vetëm duhet t'jesh në pritje, kur vjen motivi. Shumë mirë, tani më mund themi që a i që dashuron poezin tuaj, ka mund si t'a gjej e këte libër në tër librarit. Ka që akulluar në librarit, kjo është libër i librëve, thash, librëve të mi, është libër edhe antikuar, nuk është një libër që e merë kollaj. Jo, është libri penjativ, është për të mbajtur në shpirt. Me shumë të shirë, kam vënë edhe ato shtimet e mija, për shumë poezi që më kam përqyrë. Ja jemi një shemë, janë kajtë shumë të sa. Por e mba në shpirë dhe e pasirë, kush ka pasion për poezinë, si që mund të kesh për këngën, këthesh dhe ledzonë një herë, dy herë, unë vetë ledzoj për shumë derin 15 herë një autor. Gjdo veri, këthejem një 4-5 autor, po ka vite. Gjithmonë pëlqenë, ose gjithmonë zbulon të qka, ose të shkakton të njëtet emocione që ti ka shkaktu herën e parë. Mirë, kështu që për të njohur edhe ju pak më shumë, besoj mi afton të lexosh këtë libër, edhe është një rrugëtim për nda shpirtit tuaj dhe është gjëja më e mirë. Aja mund. Për të njohur poetin në këtë rast. Është historia e shpirtërorës. Shumë faleminderit që ishe të me. Faleminderit juve edhe për pyetjet, po edhe për librin. Komplimente dhe ju.